Pas incidenteve në kuvend, gjatë seancës plenare të sejntes, drejtoria e policisë së Tiranës ka referuar materialet në SPAK për 7 deputetë të opozitës. Hetimi në gjendje të lirë do të nisë për deputetën e Partisë Demokratike Elda Hoti, e cila brenda sallës së kuvendit hodhi në drejtim të socialistëve një lëndë të lëngshme. Hoti akuzohet për veprën penale, kanosja dhe shkelje rregullave mbi lëndët helmuese. Përveç Elda Hoti do të hetohen edhe disa deputetë të tjerë të opozitës. Bëhet fjalë për deputetin Flamur Noka, Bledion Albati, Gazmen Bardhi, Dashnor Sula, Luan Baçi dhe Sajmir Koreshi, të akuzuar për veprën penale kundërshtimi punonjësit policisë së rendit publik. Dje në ambientet e sallës së seancave plenare të kuvendit Shqipëris, shtetasja Elda Hoti ka hedhur në drejtim të deputetëve një lëndë të lëngshme të paidentifikuar, ndërsa në hyrjet godinës së kuvendit të Shqipërisë, shtetasit Flamur Noka, Bledion Albati, Gazmen Bardhi, Dashnor Sula, Luan Baçi dhe Sajmir Koreshi kanë kundërshtuar me dhunë punonjësit e policisë të planëzuar me shërbim, thuhet në njoftimin e policisë. Gjithashtu, policia ka proceduar edhe disa persona që morën pjesë në protestën para bashkisë të Tiranës. Për Adriana Kalane, cilësuar si organizatore e protestës para bashkisë, janë ngritur akuza për veprën penale, prishje rendit dhe qetësisë publike, ndotje e ajrit, e ujrave dhe e tokës dhe organizimi dhe pjesëmarrje në grumbullime e manifestimet palishme. Ndërsa 5 persona të tjerë që janë proceduar për incidentet në këtë protest janë Flodian Bajrami, Klevis Balliu, Ilir Tusha, Astrit Hysa dhe Sokol Ndoja. Në të dyja protestat tek bashkia dhe përplasja tek parlamenti, janë 13 persona të proceduar nga policia.